Prandaj, na sot kur diskutojmë për korrupcionin, nuk i dim, na dim që korrupcioni buron për qeveris, pre mirë, por na nuk i dim edhe burimet tjera të korrupcionit. Mm-hmm. Arsyet pse ndodhaja, cilat janë studime. Na kemi shumë pak studime, na për shumë fenomene, për shumë problemet tona shoqënore, ekonomike, na nuk kemi as pak studime. Ose mui me thonë, unë e mina baza ditore me këto ullum time, edhe kur përfundojmë na të Shqipnia dhe Kosova, që dojmë realizu një studim, na kemi shumë pak pikat references, ose hiq. Studime serioze. Prandaj, duhet t'i ipet një hapsin ma madhe edhe hulumtuzve shkencëtorë serios. Jo vetëm atyre, jo vetëm atyre që shkruin gazeta, e dalin televizion, apo tonë janë njerëz publik, mirë po, njerëzve që miren seriozisht në baza ditore me shkencë. Na nuk arrim i kuptu problemet tona nëse nuk i... nuk i orientohemi... Po, kjo është një investim afatgjat i klasës politike që ne shoqëria të jetë në këtë lloj amullie. Institucionet të jenë amulli, shkenca të jetë në amulli, policia të jetë në amulli, spitalet të jenë amulli. Jo, nuk e mendoj që shkenca është në amulli. Ne, një infeksionist kemi të i gjithë komitetit teknik i pandemis, një është, i vetëm, janë 15 veta aty brenda. Po, për në Shqipni nuk pe di që është gjendja, e ku për cilë mirë po me jo shumë, mirë po në Kosovë më ka interesu për arsye se kemi pas balafaqin gjithë do ditë që me këtë problem. Shkenca nuk besoj që është në mulli.